kur e shen nga larg është e vështirë të kuptosh se çfarë është në të vërtetë. Ishulli i Santa Cruzit në arkipelagun San Bernardo të Kolumbis është një nga vendet më të populluara në botë. Por ndryshe nga ishujt e tjerë, ky nuk është vend për turist, pasi s'do të kishin ku të rrinin. Të vetmi turist vinë nga një ishull pranë ku ka hotele. Ata nisen me motoskaf për një vizit kureshtare që zgjat pak orë. Shtëpit plot ngjyra janë ndërtuar prej shumë kohësh e janë trashëguar brenda familjeve dhe në ishull nuk ka asnjë banor që nuk ka lindur aty. Ishulli kolumbian është sa dy fusha futbolli dhe aty jetojnë rreth 1200 vet në 115 ndërtesa. Asnjë nga banorët nuk ka lindur jashtë ishullit dhe ata krenohen që nuk kanë as krime as polici. Ishulli u populluan nga peshkatarë që ndalonin aty për të kaluar natën. U bë ishulli preferuar për faktin që nuk kishte mushkonja. Banorët dikur ushqeheshin me mish breshkash uji, por sot i lënë të lira e konsumojnë peshk. Nga që nuk ka hotel, ishulli nuk ka as turist, të vetmit që vizitojnë vinë nga hoteli një ishulli aty pranë. Juvenali, lindur dhe rritur aty, punon si udhërrëfyes. Ai tregon historinë e ishullit dhe pagesa për shërbimin është vetëm $1. Autoritetet kolumbiane janë të shqetësuara për të ardhmen e ishullit nga rritja nivelit të detit e ngroja globale. Përmbytjet janë shtuar, ndërsa banorët vet janë të shqetësuar për faktin që nuk kanë më vend për të ndërtuar shtëpi. Rrezikun nga përmbytjet banorët nuk duan ta mendojnë, sepse i bie të shprëngulen dhe është gjëja e fundit që duan.